Ti po mundohesh me m'nxjerr mu prej vetes me qitë sen? Ja, zëri ti. Zëri vetën e zëri ty, zëri edhe vetën. Unë e veç po të pys, a po mundohesh me Ja, ja, ja. Benita nuk del prej vetes, po Ja, unë kur krijoj, unë krijoj një femër. Unë krijoj, unë ti sen ma shumë. Unë po krijoj vetëm. Se ti ki gru, a ki Unë po ja, s'kam, hala. Okej. Kisha pas e pas. E ki motrën, po. do me thonë ki gjini femnore në familje, ki... Po. Edhe që po don? Edhe pe ul një femër. Fal, apo rraj diçka? Pe ul një femër. Më fal, apo rraj diçka? Normal se ju po rraj? Ki lëndu. Ka, ki lëndu tonin, pasha zotin. Ki lëndu, edhe për ki thënë këtë. Ki thënë, kur... Ki lëndu, vjen shumë keq. Po më valla edhe mu po më vjen keq. Ani bro, nëse vjen keq, a dush pakuj? Edhe mu po më vjen keq, po ty po Po kishe shku, kishe shku, kishe shku me marr. Nuk e marr deri qëto me ofendime sikur Mu mami jot, më fal, nuk më tha kujdes. Ne, çka kom fitu, tregom. Më nuk është, nuk është, nuk është marrë edhe mu reflektu. Sasën mas pari Nuk është marrë me u reflektu. Po, më fal? Gjyshe sërbe. Ja nuk kom thënë kur, ajo vetë ka thënë. Jo, jo, ajo vetë ka thënë. Ajo vetë ka thënë. Pse po kthesh? Pse e ka? Pse kum rajta? Kum rajta? Kum rajt? Ke pru sene për jo. Fal, jo, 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 unë e kam thënë, a di e shqiptare? Pse gjyshe e sasës ku kanë mrena? No, nuk ku kanë gjyshe e sasës mrena. Ja ki pa gjyshen sërbe. Ashtë? Elionën e ki prek në familje. Po, edhe? Mu si e arë më ke ofendu me sane, e di ku e konë, Cila, cila? hoteli, sane vene. Cila? Po ti e konë me shku me bo, tërë ki bo foto. Qa ka lidhe? Po normal, po, po kushu, as tash, po keq? Je munu, A kupton keq? Je munu me Fol të tashme, jo të kaluarën, zonjush e ndërrume. Edhe ti fole të po. tashme, mëse fol punën me Unë jam të fol të tashme. Ju të fol të tashme. Cili të ka bo lavash trurin, ai atje qërë. Qërë, të ka bo lavash trurin. Po, po, po. Lavash trurin ti. Lavash trurin. Jo, jo, unë e di. Ku ka pas ka pas unë 22 vjet. Po ti 40 e kusur sa vjet në bëth i ki edhe me ta bo lavash trurin. Ua, ua. Femra Benita Zena përdor jo, jo, fjalë të dyta, në dëgjuta se dëgjut. E, a dëgjuta se dëgjut. Fjalë të dyta, Benita Zena përdori fjalë të dyta, ja pra edukata e Benita Zena, edukata Benita Zena, ai tjetrin puth. Ai, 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 unë sta, ja, ja, unë respekt. A ko më hongër në sen? Pa tjetër, a kjo hongër mëngjes? Momentin që e thu, A të ka pëlqy? momentin që... Faleminderit shumë. Jo? Buk me djath, bro. Jo? Po shka, po të kom të mije me të qitë. Lapsh një, Olt. Po, faleminderit shumë. Keq, po me debatu me ty me Faleminderit shumë. Me debat ti s'di me bo e para e punës. Shumë faleminderit. Ti e din. Kry. Ti fol, ky thot mos përmend sanet prej të shkuarës, ky vetë përmend. Po, po. Cile ka kum përmend? Unë ma si pas në amri me dashuri qka, me ofendime si ti, nuk kom rri. Edhe jam shumë mirënjohëse, shumë krenare për vetën, jena me një loj, edhe kaq. Aq. Jam shumë i kënaqur për këtë që e the. Veç si ti me ofendime jo. As nuk du, as nuk tentoj. Në rregull. Sa veta do në me bu kundër meje? Vallai, veç kundër teje s'lodhna, bile, besom. Sa veta? Veç kundër teje s'lodhna. Sa veta? Më thuani që të përgatitem. Kundër teje s'lodhna kurr. E, pa kundër kujna, pa s'ke tjetër qka ti, vetëm me, me që si Klodi, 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 Klodi. Qa ki bo tjetër? O zemra jem, o Eliona zemra jem, o ja, u, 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 u. Qa ke ti tjetër? Ku që tjetër s'ke? Unë se baj mend një debatin tënd shëndosh. Cilin, cilin. Edhe mu që kom, oj, oj, Alba, oj, Alba. Përveç ofendimeve, qa jo, ki bo ti diçka? As pak Ti që ke prek po. moral, ke prek në këtë senet. As pak hiq, as pak hiq. Ti ke prek moralin edhe fjollës. Cili moral? Kujna? Ke thonë ju ke hinë mes. Kujna? Fjollës. Po çka? I ke hinë mes një çifti ti ke ndo. Çka? A ka sen ma t'rond? Po ajo e vërtet është. A ka sen ma t'rond? Ajo është e vërtet. Ajo është e vërtet. Pse? A ka sen ma t'rond me ja thonë publik? A kum rrejt diçka? Një nanës, po. një nanës që po. ti ju ke hinë mes një çiftit e ke ndo burrin prej Po është e vërtet, s'është rrena. Më fal, s'është rrena. S'është rrena. S'është rrena. Se asnjë gru nuk mundet me ndo burrin e vet prej grus. S'është rrena, vërtet është. E vërteta është. Po ju jeni mësu gjithë gratë me i lanë fajtore, gjithë femnat me i lanë fajtore. No, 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 je shumë gabim. Jo, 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 sidomos ti. Ti që të përmenujnë këto tema. Ja, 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 jo. Marre do të me të ardhë. Marre mu nuk vjen kur gjë kurse, kur është diçka realitetit. Kur është diçka realiteti, mu nuk më vjen... Njëjti munu, me më ul mu, po nuk më vjen turp, po më fal. Me ul Benita Zenën, nuk ka potencial. Shtine në tru këtë sanë. S'ki potencial, Labi. Fal, që që pa të emrin? Ti, pion. Ha? Pion, nuk ki potencial. Me ul Benita. Bugatti? Ti e mirë për shka ki. Perfekt je. Me ul Benitën. Bugatti, Bugatti, e ndrojmë. Që, edhe aj po të kesh. Jo, se keq, ajo ka jetë 100 milion views. Ato, ajo është, ajo dihet, ajo, sigurt. Që sa mirë debatojnë? E dëgjojnë njëri tjetër, ju vetëm me zan, me zan, me zan. O pion, me ty nuk ka... Që që li vdon tash këta, që pa dalë vezi. O pioni tash do mi marrë fansat e këtyne, a pëdin. Jo, që sa me kulturë debatojnë. Ju s'keni kulturë, ju s'dini çka është kultura. O pion, mu nona jem ka mësu qa kultura, qa është edukata, qa është sjellja mirë. Nona jote të ka tregu të ka thënë, kujdes! Këti. Edhe ty kujdes, po. Kujdes. Po nona sojna dhe ka thotë tjera sen. Po sa herë don me cek more nonën tame, more. Po le bra ato ti. O, me bo të kisha I ka thotë familjes. Po a din që rrot të kish bo. Me bo të kisha nona e me qëto, a din që rrot ju kish bo krejtve. A pse s'ka ardhë? Pse se se lejun? Se 24 orë pa të marrë leje. Kishe pas qef me pa nona të të lujta? Qysh? Kishe pas qef të bigër nona me lujta? Pasha zotin rrotë. E thirrë dhe nonën tame, edhe luj krejt. Hajde, lujnë. Sidomos kapacitetin tonë. Po hajde ti pra. Ashtu i mendojmë na krejt ka jashtë. Ama kur im renda, kur im renda palohemi. Qysh? Krejt mendojmë prej jashtë që është letë. Ama kur im brenda... Kush po palohet mrena? Valla edhe unë jam palu. Jo, valla unë kurrë s'jam palu. Unë jam palu valla shumë sen që ku mendu që i boj. Ja i forti ka të gjithë valla. Pash një javën e parë, valla jam një akcion me Elionën. Po. Javën e parë, me Albën. Jo, ti ke dhonë. Por që jem kanë gabim, jem kanë gabim, unë e pranoj. Na gabime bojna gjitha, mo, po, që drimin e ki majtë. Njerëz, pishmanit, apet ma mirë me bërë sa me kanë pishmanë. Pishman jam vish për dy sene këtu mrena. Pse? Pishman jam për pjesën që pishman, po as nuk i bjam pishman se unë s'e kum ditë faktikisht, kur ja kum, e kum përmend diçka në anën Elionës, po unë s'e kum ditë atë rast. Aha. Edhe jom ni shumë keq, beson, pa ju ti mu aru edhe Eliona e beson. Jo, be ti si aj tip. Edhe ti nuk je tip si unë se ka që me po di kam smut. Kur njetë, pashan zotin e madhë kur njetë, për qatë fjalë, unë e dy javë ditë kum kajt. Mu të premten? Për qatë fjalë, dy javë ditë kum kajt. Mu dje mu gjushin, thëshë ti, ti ki, ki, i gëzu. Seni i dytë, po. që jam pishman. O, majmon pion. Seni... Mëse merë me këta se kjo është pion. Shumë i olë. Veç ruju, shpifet, shpifet mos i tolero. Se ta ka një të shpifet, se ju ka sos bateria, të zitë shpif. S'ka mos tanë, një. Po. Munot me shti xixa tash. Ka thonë uh, Seni i dytë është për tonin. Së që të thonë, kisha thonë këtë? Ka ndodhë, po nuk që kum bo naj tabu, vlla, se sa s'kum bo me to. A është naj sen shumë gabim që kum bo me to? Po sha zotën një video kam po që s'ka të shtrati. Aty të ajtë të shtrati, diçka kam pas po, po. mëti. Edhe që ka ndodhë? Sa se kam hecë ma shumë. Që që si, on konë, a je dakord që të me tesha? Me tesha, a? Te vesht. E të ka ngrejt, dy qysh shto, ose dy qysh. Një video kam pas po. Se di po u kanë gabim. Unë vëlloj e cik dhe kom e cik, ma shumë u kanë presion. Presion, vëlla. Besom, një nata, dy natë, sa kom flajt, po nuk është... Mhm. Mund të kam vetë ty, a ki pas real? Ket... Besom, nuk e kum bo me qëllim me lëndu. Pasha krytë e nanës. Me, jo, jo, po tham, a ki pas real me Klodin, po thosh po për tjetër sa mos tanin. No, jo se ti peshtin edhe tonin këto. A ky jone? Jo, ky, kum pas pëlqim një avor, po nuk më më zgat një san që nuk e du ma. Sikur dollë që me ejde njejt, mi dispramit, bam, bam, i shputi, qa me bo dollë që e ka, e ka bo muni tash më të lëndu me ejde, Po jo, mor, se a din qa do me thonë me kriju ndjenja për dikon. Nëse je di pa të vujt pak. Që shpenzin e këtë vujt në për një... Unë e vuj për një person, vlla, që e një. Ti ma shumë për to. Okej, vun deri me deri dikon, po s'muni me... Ju pe definoni shumë qëto me vujt, mrena me vujt. Ai të munu tash tonin e pas nashti me vujt, unë. Çfarë derexhe u ardhë? Mendimin tem, mu qu krejt bota, se ti i kon real, Eliona me këta ka bo plan, s'un ma hekur kush? S'un ma jep kërkush më falë. Ndoshta jam gabim. Me thamë. Ndoshta unë jam gabim. Nuk e di, s'po du mu përzi n'ndjenja atyne, po unë për këto e kom real. As nuk tentoj bile me pas. Mu që aty se të ka pa të kqyr në sy në sy, që aty pak të u... Unë edhe pse kom pëlqim për to. Dhe me rrëfime aty rrova. Kur kon lavenderi se të ka kqyr ty në sy në sy, që aty pak jam konë thash, diçka këto. Jo be se e din publiku. Nëse ju këtu mrena se dini publiku e din që s'ka sen. E para. E dyta edhe pse kom pëlqim për to, në apet luft për që me to. Veç me mu hek pëlqimi. Normal, e kom zor vlla kur ki pëlqim për të kom vlla edhe mos me pas mirë. Por me qëllimi më tu kap me to, a i të e vrejt. A mu mu ky, po më dhimet se e din të vërtetën se s'pe kallzon. Cilën të vërtetë? Me Elionën. Unë s'po tham se s'ka pas Eliona ndjenja, ama me startu e kanë startu si lojë. Unë e ti? Po. Nëse Benita pa pos shumë kontakt me Klodin, që po thu ti këta qohen 5 ora dhe bujnë muhabet edhe janë afër shtratit, Benita? ka kriju pëlqim, e pse s'ka kriju pëlqim Eliona, për shembull? Ka kriju, amo me startu, startu si loj. Ndoshta ka kriju. Aty mund të më konë. Amo plani u konë këtë me startu, atëherë nasa ka hinë pëlqim. Mund të më konë, të pëlqimi aty s'u ndërhi, po unë e besoj se si... Qa pion, qa po bën me sy ka Klodi Londrimi? Qa ka lidhje? Eh, A, eh, pion? eh, Bella! A pion? Pse ki qitë emrin Bella? Ajde, ajde, fal, fal. Pse ki qitë emrin Bella? Edhe diçka dhe bjam. Po lepe se ky soma. Edhe Jo, çfarë? jo, jo, lutë se po prit. Ruju shpifet, ej. Kur të shpif ruju, për tjera sene, çka thot tash, kjo duhet më shpif se i ka... Po Shpif, mëre. Kujdes mikrofonin. Qa ka lidhje? Ha? Jo, po them. Qa ka lidhje? Emri bukur. Po qa ka lidhje Bella? Po them, po them. A s'ka pas do një emër tjetër? A? S'ka pas do një emër Qa ka tjetër? lidhje Bella? Pse është emër sllav? A? Bella është emër sllav. Bella është emër sllav. Bella emër slav? Po është Bella. Italian. Është- Jo, ama Bella është, Bella është Bella serbisht, ka Bella. po, po, I po, bardhë. krejt, apo. Jo, Bella, po. Ti ki rujt krejt, Bardhë. apo. jo. Emën Është sllav, Bella. Bjello. O pion. Bella. Bjello. Bjella, Po që Bjella, quhet Bella. është boshnjakisht. Bjello O, është pion, e ti bardhë, mundosh mu kapë Bella edhe është italian. Pse këtë artistat e knojnë, o Bella, Bella, pse? Dhe me thonë këtë artistat Ku, nuk ku e knojnë? Italian. Kush janë artista? Cila? Shumë artista, Italian. nuk muj me t'i Kush? thonë. Emri? Nuk muj me t'i thonë. Pa thuaj. Që një ndër ta Hajde. Butrinti. Qysh? Butrinti. Valla e pas ka pas gabim. Bella është, nuk është Një shqip. ndër ta, Nuk është. Bella Shumë tjerë. është e bukur në italisht. bravo. Po, ama nuk është, Kurse domethënë në Bella në gjuhën që serbisht thua është i ti bardhë. është Bjello, nuk është Bella. Ja, Bjello është boshnjakisht. Bjello. Po, po. Bella, Bella është Unë e serbisht. serbishtën se di, Jo. kështu që nuk muj me t'jep argument për këtë sana Po ta është them a dhe- s'është, po unë e di Nuk që është. Gjithsesi- për Italisë rrjedh kjo Italisht. fjalë, Bella më e bukur. Bella. Bella ragazza, Ama e vajzë Bella. e Po na bukur. shqiptojna Bella Bella, se shkruhet Bella e më. ka në pasaport. Po na, shkruhet më Bella. Bella Kështu shkruhet. thojna. Pse pi këshir kamera të la? Ti apo Jo, në jam tu. kamera jetona? Po. Po pse i zemra jam? Pse? Po, po, zemra jote nuk Pse jam. opion? Zemra jote nuk Fal, jam. Opion, pse? Jam, zemra jote Pse nuk jam. opion? Pse Za, veç me spif, mos spif, Zemra jote do të nuk i jam. fort. jo. Opion, besom ti, ti Zemra je jote nuk jam. shpifs. Mire ka Ludo, ti je shpifs. Po po, shpif, mundohet me shpif. shpif që Ludo, Ti Ludo po ta thot, mundohesh, vlla, me ti prek po ta thot tema që liu mu për më provokuese. lëndojnë. Ti je tu mundu me po. prek tema që mu më lëndojnë, Jo. i përmend do sene që jam pishman, i përmend do sene që une, nështë çdo natë e një vetën faj, sa të bi me flajt, edhe ti qohesh, edhe mi përmend, që ti, qysh nive, Që çfarë po çfarë po të pengon, po të më di çfarë po të pengon. Çka? po më pengoj qëto sene Çfarë që çtu ti po shkon përmend. azhe stop. A di çfarë më thon azhe stop. Po ti, po ti, Azhe është domethënë ë, mosha, Bashkë azhe. bisedimi me to. Azhe. Azhe që bashkë stop. bisedimi me ty, kat, bashkë bisedimi me ty, që u dash me të nimun loj Toni, u dash me të nimun loj Ludo, të ka jap strategji. Ah, Ludo më ka di t'ka mu. jap- Ludo më ka marrë mu. T'ka jap Meritat e strategji. mia, unë e kam kriju, T'ka ky ka jap- marrë meritat e mia. Po, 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 po. Ka Ky mi ka jap marrë. strategji, Le, bre, po. Toni i ka jap strategji Labit Shumë e për vërtet. një muaj. Shumë e U vërtet. dal Toni ti ke lujt me strategji Toni që ti ka mësu. Jo, nuk është strategji. Ai vetëm ka da- ka Ty gjet, t'ka ka dal jap lojë personazh ma ka Toni gjet. qëtu mrena, Po, o djalë. po. Kuptoje, ti s'je për të, se s'ki lojë. E mendon ti. jeton për E qëto mendon ti, sene. e mendon ti. Që te Bella u E kape, mendon ta, ti, ta po. mshiri me dy hipoteza, Jygi, nuk është Jo, sën. jo, kjo është italisht, po thotë. Po unë e di Ama që është- është emër serbisht. italian. Është serbisht. A s'ki pas do një emër me qitë Është tjetër? emër, Truma, apo që po di une? Në Allah i zdi lab. Te pion. Ka po të ky që po Lab thot pioni. që ki pas... Me këto e ki sharoj pas... në prime, mas mire. Ja, ja, ky sqaron se s'ka, s'ka, s'ka guxim Ja, me thonë. gop, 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 gop. Si ka guxim. Pro, gop edhe S'ka njerë. guxim Se që me pas ta ma thonë thonë gabim, unë të thash edhe të tham 100 herë. Jeni person se din mi provoku mashit jo ngacnim, që shu po bëhet këtu seksual, po me gjeste. Si hey, bad boy, e që si sene. Unë e Po, shoh që edhe ta këtu qashtu. që- E qysh thot ajo shqip? Tash Hajde Limi kallzëm. kaloi me Benitën. Qysh thot ajo shqip, për kallzëm ti? Bad boy. Jo, qysh thot provokimi ma lehtë? Provokim, provokimi, provokim është dhe shqip. Ludo. Shqip. o Kjo po Ludo. më natë se ka bo, ka thon provokim O, kështu, Ludo, jo. Po ti tësh me definu, jo me dalë aty. A, okej, Benita fal. është numër një, është që i provokon me Po, din mi provoku. Edhe dul në prime ma ba, Po, po, mi edhe provoku- njerëzit menojnë tjera sane. Jo, po njerëzit shohin Se 24 orë. njerëzit shumica Ja, nuk e shohin kqyrin- 24 orë. O Ludo, shumica nuk kanë kun 24 Jo, shtatë, e se janë menon nëpër ti, e puna. menon ti. Shumica bazohen në prime. A i kiti do më thonë, hajde për thojmë i ki 20.000 fanca. Se dojnë ty. Ata din sa provokon ti sa s'provokon. Panca nuk ka, dasha mirë. bre. Dasha mirë, Po, kur i vë meshkujt nga mrapa, atë tingëllim merr. Bravo. Gjysh, Kur vë, provokon meshkujt, atë tingëllim merr pastaj, që provokon në atë Kjo me formë. vetnja që ta thom. Se Çka i bën provokon, provokimi okej. të Te thu një Kur se fjallë, provokon meshkujt- definoje vlla edhe thu. Ajtë ka thonë qysh me definu. A qysh me definu, a qysh me definu? E definon vlla qëta që jetu e thonë qysh i provokoj unë e meshkujt. Qashtu, me bad Jo boy. njerëzit që nuk e përcjellin Big Brotherin 24/7, se jo në Okej. për puna, jo në mësan me ta cikët sen. Kur të thuni menim për mu sidomos, që nëse më ki ma gjanë, ose nëse më ki ma tafët mrana, thuje bile ma botë edhe thuje që menon për një me.